Prej janarit 2020-s në Agjenci Rajonale të Sigurimeve Shoqërore në Pogradec, aplikimi për të gjitha kategoritë e pensioneve është bërë online. Radha e gjatë e pritjes dhe procedurat tashmë janë shkurtuar, duke sjellë një lehtësim jo vetëm për qytetarët, por edhe për punonjësit. Ky aplikim ka shumë gjëra pozitive sepse personat në periudhën e pandemisë që ne ishim të mbyllur, mund të aplikonin edhe nga jashtë, mund të aplikonin edhe vetë personat. Gjë që ka sillë që nuk ka pasur probleme dhe në vonesa në përfitimin e pensioneve. Po thuaj se nga 1 qershori e këtij të gjitha kategoritë e pensioneve po bën online. Si agjenci kemi pasur një numër të madh se vetë rreth i Pogradecit është ka një numër të madh përfituesish. Dokumentacioni që aplikuesit paraqesin, një pjesë e tyre dërgohet nga kjo agjenci pranë dërës së SH-s, dhe pjesa e mbetur për të gjithë qytetarët, të cilët nuk mund të bëjnë dot vet, asistohen nga punonjësit e kësaj agjencie përmes e-Albania. Përfituesit e skemës së pensioneve janë të shumtë, pasi dhe vet kjo bashki ka një shtrirje të gjerë.